Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka rezultuar lideri më i pëlqyer në Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë dhe Hercegovinë në një sondazh të zhvilluar në vendet e Ballkanit, ndërsa është renditur i dyti në Maltëzi, i katërti në Serbi ndër liderët ndaj të cilëve publiku ka pikpamje më pozitive. Ulëmtimi me titull Anketa rajonale e Ballkanit Perëndimor është realizuar nga Instituti Ndërkombëtar Republikan në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Bosnjë e Hercegovinë, Serbi dhe Maltëzi. Në këtë anketë, ballë për ballë me qytetarët janë bërë pyetje si: a mendoni se vendi juaj po ecën në drejtim të duhur apo të gabuar? Cili është problemi më i madh me të cilin përballet vendi juaj sot? Dhe çfarë mendimi keni për liderët botëror dhe rajonal të mëposhtëm? Shumë negativ, disi pozitiv apo shumë pozitiv? Pjesëmarrësit kanë theksuar se problemet kryesore me të cilat përballen vendet e tyre dhe me të cilat qeveritë duhet të merren janë jeta e shtrenjtë, çmimet e larta, korrupsioni dhe papunësia. Në pyetjen çfarë mendimi keni për liderët botëror dhe rajonal të mëposhtëm, presidenti Erdogan është renditur si lideri ndaj të cilit janë shprehur opinionet më pozitive në Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë e Hercegovinë. Në Kosovë, presidenti Erdogan është renditur i pari me 77%, presidenti amerikan Donald Trump i dyti me 74% dhe pas tyre presidenti kinez Xi Jinping me 16%. Në Maqedoninë e Veriut, Erdogan ka kryesuar me 75%, Trump i dyti me 66% dhe presidenti rus Vladimir Putin i treti me 52%. Në Bosnjë dhe Hercegovinë, 62% të anketuarve kanë thënë se kanë mendim pozitiv për presidentin Erdogan, ndërsa Xhika dali i dyti me 50% dhe Putin i treti me 42%. Në Maltëzi, Xhika dali i pari çuditërisht me 57%, ndërsa Erdogan dhe Putin kanë ndarë vendin e dytë me nga 54% të ndjekur nga Trump me 52%. Në Serbi, Putini ka dalë i pari me 79%, ashtu siç edhe pritej, Xi i dyti me 70%, Trump i treti me 44%, ndërsa Erdogan ka marrë 38% pikpamje pozitive. Në hulumtim kanë marrë pjesë 1164 persona nga Kosova, 1221 nga Maqedonia e Veriut, 1219 nga Bosnja dhe Hercegovina, 1020 nga Malezi dhe 1216 nga Serbia.